Përshëndetje miq të sti në familje. Sigur në reshini jam përsëri në serë. Kësa rada do flasim për brokolin, si kultivohet ai dhe çdo gjë tjetër. Për më tepër, na ndiqni. Sikur ndërë thash, do flasim për brokoli. Jemi futur mes fushës e brokolit dhe jemi me agronom Agim Kepin, cilin e përshëndes. Faleminderit. Përshëndetje, kënaqësi të jemi së bashku, të flasim për brokoli. Unë po e nis me pyetjen që bëj më shpesh. Sa brokoli kemi të kultivuar këtu, që duket deri në fund pas nesh? Po këtu në këtë parcel që ndodhemi në një serë këtu në fshatin Ambetaq, të njësisë administrative prez, kemi të mbjellur një sipërfaqe rreth 300 metra katror. Për këtë sezon që jemi tani. Me sa di unë, e kultivoni pasi e kultivoni për përdorim vetjak ose në dyqan, si funksionon? Për dyqan e përdorin. Si është marrëdhënia e shqiptarëve me brokolin? E konsumojnë, e kërkojnë, e njohin, çfarë duhet di më shumë? Po, shqiptarët tash në periudhën e demokracisë janë të interesuar edhe për kultivimin edhe për përdorimin e brokolit, për arsye të vlerave ushqyese që ka brokoli. Është një kulturë e cilë po gjithë një gjithë një më tepër për hapje në gjithë teritorat shqiptare për syt vlerët vete që ka ushqyse për mbajtjen e vitamineve dhe është shumë i përdorshëm në guzhinët shqiptare për suprat ndryshme e tjerë. Më të ropa, kush është stina e brokoli, pra kur kultivohet? Brokoli është një kulturë që mbillet në muajin korrik. Si fidan, përgatitet fidani mbillet muajin korrik dhe në vazhdimsi është me cikël 19 deri në 120 ditë cikli zhvillimit. Çfarë kushte kërkon klimë të ftohtë, të klimë freskët, të zhbim klimës së freskët. Po vi zhbim me klimës së freskët. Aktualisht në parcelën ku ndodhemi, brokoli ka filluar prodhimi, ka rreth 2 javë që ka vazhduar vjelja e prodhimit. Duar sipas kërkesave që ka tregu. Më trego pak si është mirëmbajtja e saj? Kërkon shumë ujitje, kërkon pak ujitje, kërkon spërkatje, rrezikohet nga insekte, çfarë duhet di më shumë për të? Për këtë periudhë në vjesë të cilët ne kemi kultivuar, kërkon edhe ujitje, edhe lërim të kombinuar, për arsye se janë temperaturat të larta, dhe në vendin ku ne ndodhemi, aktualisht është serë. Dhe sera normalisht që ka temperaturat të larta. Ujitje edhe plerimi kemi bërë balancore në mënyrë që bime të rritë dhe zhvillohet edhe të fortifikojë, duke përritur balancet rritë dhe zhvillimit. Sa shpesh po themi, nuk e di, ndosha në ditë, në javë, ujitet brokoli? Ujitet po në ditë, jo, dhe më thonë ujitet njëherë në 3 ditë, fjallë vje. 3-4, si mës kushtëve të modit, klimës. Në të mërdurë të lardë, ujitet njëherë në 2-3 ditë. Pastaj në freskimin e modit, edhe i qikë më vonë. 5-6 ditë ujitje. Dhe si kultivohet? Kultivohet me farë, kultivohet në që mënyrë? Po, kultivohet me fidan, zakonisht. Me fidan? Në fidanin e kemi blerë në pikët e përgatitjes prodhimit fidanëve, si që është agroblendi, për shembull, që kemi afër këtu. E kemi marrë në fazën e fidanit dhe kemi kultivuar, kemi mbjellë në serën tonë. Ka një sekret, nuk e se vendose me një distancë saktuar nga njëra tjetra ku kultivohen, po, si është procesi kultivimit fidanit? Ne këto në serën tonë e kultivojmë me lente, distancuar rreshtin me rreshtin distancën 60 cm, ndërsa bimën 40 cm. Më të pak, a është po themi brokoli, a ka rrezik që sulmohet nga insekte të ndryshme dhe nëse po, si ruhet? Përdoret me ato kimikate që ne kemi merak, apo mund t'i përdorim pa merakun tonë pasi janë të rregullta dhe të sigurta? Si çdo bim tjetër, edhe kultura brokolit, domthon infektohet nga dëmtues, për shembull, më shumë dëmtues sa sëmundjet nuk e infektojnë, vetëm dëmtues. Për këtë kemi përdorur preparate të lehta. Bukur, pra që janë të sigurta për konsumatorin. Të cilët kanë karencë një ditore. Bukur. Të cilët nuk janë të dëmshme për konsumatorin. Sidomos këta më shumë i kemi përdorur në fazat fillestare. Shumë bukur. Faza fidani, kurse tani nuk përdorim as nuk ka sosh të nevojshme. Bimë ka marrë një zhvillim të bujshëm, cilat nuk ndikojnë insektet në keq rritjen e bimës, në vështirësimin e rritjes bimës. Më tregu pak, pra ata që janë ndjekur nga shtëpia dhe ndoshta duan
të kultivojnë brokoli në shtëpitë e tyre. Si mund ta kultivojmë? Ne duhet një baçë, mund ta mbjellim në një vazo, si mund të po, edhe në kushte shtëpisë është i kultivueshëm brokoli. Thjesht e mbjellim në tokë, jo në vazo, bukur. Është rëndësishme që të punohet toka përpara të përgatitet shtati i mbjelljes. Pastaj me fidan mbjellim fidanet distancuara 40 cm nga njëri tjetri, rreshti me rreshtin 60 cm. Disa shërbime, ujitje, plerime, edhe bime zhvillohet, ecën zhvillohet, derisa të arrijë në kohën e pjekjes, rritjes së kokës së brokolit. Për ambisat që bëhet e konsumueshme. Për ambisat që na ndjekin dhe po themi bëjnë pazarin e përditshëm të shtëpisë. Çfarë duhet kemi parasysh kur shkojmë për të blerë në treg një brokol? Pra, mund të dallojmë një brokol cilësor nga një jo cilësor, çfarë duhet kemi 2-3 gjëra që ti kemi strikte të qëndrojmë shtite kur blejmë një brokol? Pra, normal brokoli nuk për shkak do të jetë s'do të jetë i hapur, do të jetë në pjekën teknike, të tij do të jetë i mbyllur, lulet do të jetë mbyllur, s'do të jetë i hapur. Një edhe mallësia e kokës së brokolit do të jetë mallësia normale, jo shumë e madhe për shkak se ndoshta nga përdorimi dikush mund të përdor plerim pa kriter për shkak ose ku diu. Aq ka informacione të tij. Kështu që u them që brokolit do të jetë me përmasa normale, jo me përmasa të mëdha, në mënyrë që të ketë shijen edhe ato elementet e nevojshme, vitaminat për bërën e ti që të jetë i shishëm në përdorim. Dhe pyetja e fundit, si mund të mirë mbajmë brokolin në shtëpi? Pra, pas një blem në treg, do të arruajmë në frigorifer, do të arruajmë në ambient kusht e shtëpije, si është më e mirë të ruajt, dhe sa kohë zgjat, po themi? Si gjithë perimet tjera, edhe brokolin shumë kushte frigoriferike, tek freskia, me qiese telefoni ashtu edhe rrugët për një periudhë relativisht caktuar. Bukur. Për konsum. Atë nuk i presha të vlerët e veta. Super. Vitaminat. Unë të falenderoj shumë, ishte vërtet kënaqësi. Kënaqësi ishte imja.